Vendi i tyre prej 2 vitesh është në luftë civile, ndërsa arratia nga atdheu është ndër të paktat mënyra për të mbijetuar. Përpjekja e tyre në shumicën e rasteve shkon dëm, teksa bien prej trafikanteve të qenieve njerëzore, të cilët i braktisin ose nuk i çojnë në destinacionin e duhur asnjëherë, dhe më pas përfundojnë në komisariatet e policisë vendeve të ndryshme. Personazhet e kësaj historie janë emigrantët sirian, për të cilët çdo ditë dëgjojmë në media se po ndalohen nga policia shqiptare, teksa hyjnë në vendin tonë në përpjekje për të shkuar drejt vendeve të Bashkimit Evropian. Historia vijon të përsëritet, teksa vetëm mbrëmjen e dieshme u ndaluan 76 klandestinë nga policia kufitare e Gjirokastrës. Mes të ndaluarve ishin 9 gra dhe 7 fëmijë, të cilët menjëherë pas ndalimit u paraqitën në spitalin e Gjirokastrës pas problemeve gastrointestinale që vinin si pasojë e kequshqyerjes dhe lodhjes. Klandestinët janë kapur në vendin e quajtur Mulliri në fshatin Glin, përgjatë rrugës kryesore, ndërsa një report sjell pamje nga momenti kur ata futen në makinat e policisë për të nisur drejt komisariatit të Gjirokastrës. Pas rishqyrtimit të dokumenteve, klandestinët pritën të rikthehen drejt kufirit grek, më pas drejt atdheut të tyre, i cili vijon të jetë në gjendje lufte.